edhe në fjalimin për mbretin, kryeministri u nxitua të theksoj se ne do të mundohemi që të rregullojmë atë skem të thyer, të brish, të shkatëruar të azil kërkimit. Por, në Mosgaboj që në fushat tha se një nga mënyrat për të frenuar varkat me emigrant apo tragedi që nuk kanë qënë të pakta mes Francës edhe Britanisë, ka qënë pikërisht përfshirja e masave edhe të reja të kontroleve kufitare mes të dy vendeve. Pritet që edhe ato të jenë pjesë e këti legislacioni që ndoshta mund të mësohet për çështje orësh? Po ta kemi të shikoti e japim një veshtrim qeverisë të re britanike të Keir Starmer, po kryeministri është një avokat i përhershëm i të drejtave të njeriut dhe është një avokat që është marrur me çështjet e lirive të drejtave të njeriut për shumë vite. Po ashtu ka qenë prokuror publik i Britanisë dhe ka një eksperiencë të jashtëzakonshme ligjore. Në këtë kontekst, qeveria laboriste ka kuptuar shumë qartë se ti nuk mund të dënosh fatkeqët ata që për çdo arsye që kanë zgjerrin një rrugë të tmerrshme për të ardhur në Britani me vomone për të shpëtuar jetën e tyre nga vendet ku vijnë. Ajo që duhet bërë është Keir Starmer ka qenë shumë i qartë ngritja një komande në bashkëpunim me drejtorinë e kufirit, policinë, shërbimet e inteligjencës dhe qeverinë britanike, Ministrinë e Brendshme për të koordinuar punën me Shtetet e Bashkimit Evropian për të gjetur dhe shkatëruar ata që organizojnë të trafik të qenëve njerëzore. Pra, strategjia do të jetë totalisht e ndryshme. Do të vijë qeveria britanike do të vërë gjitha resurset që ka në bashkëpunim me Francën dhe nga ora sot në orën 17 pritet një komunikim i presidentit Macron dhe kryeministit Keir Starmer, i cili do të bëjnë publike një marrëveshje për 80 milion pounds për dislokimin e agentëve britanik, policëve dhe shërbimit zyrtarëve të shërbimit të kufirit në Ministrinë e Brendshme britanike pranë policisë dhe organeve të kufirit franceze. Po ashtu, kryeministri Keir Starmer po pret sot lidrit evropian dhe kjo është një dëshmi e qartë e një ndryshimi totalisht të kursit të Britanisë, një sinjal për jo vetëm për Evropën, por për gjithë botën se Britania tashmë është kthyer dhe që i thonë neve është back in business. Është kthyer si një promovuese e drejtave të lirive kudo në botë. Dhe në këtë rast do të them që Keir Starmer do të sinjalizoj një marrëveshje të gjerë me bashkimin evropian për sa përket luftës kundër emigracionit palishëm, përfshi edhe emigrantët palishëm që vinë nga vendet Afrikës Lindore dhe përfundojnë në vendet Italia, Franca apo Italia, Spanja apo edhe Greqia. Kështu që e mirëpresim padyshim një rikthim të Britanisë në kornizën ligjore dhe në prizmin ndërkombëtar, një ndryshim total i kursit nga i qeverisë më parshme.